me ndarë tashmë dhe me grupimin e Alibeajt dhe atë të Berishas, ne do të sjellim zërin e një prej kritikëve më të fortë ditën e sotme, sa i takon pikërisht përpjekjeve për një bashkim të mundshëm të këtyre dy poleve në Partinë Demokratike për të dalë me kandidat përbashkët në zgjedhjet vendore. Është zoti Luan Baçi, deputeti i Partisë Demokratike i Qarkut Fier. Përshëndetje zoti Baçi. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Keni qenë shumë kritik sot, kur keni anatimuar Alibash Bardët, i keni thënë ju, pikërisht grupimit Alibeajt, sa i takon edhe atyre përpjekjeve që po bëhen për të bashkëpunuar për zgjedhjet vendore. Jeni kundër këtij bashkëpunimi? Jo, duhet kuptohemi dhe mos i nxjerrim nga konteksti ato çfarë kam shkruar. Absolutisht kam qenë një nga të parët që kam qenë pro bashkëpunimi gjithmonë dhe bashkimit Partisë Demokratike. Por në gjitha prononcimet e mia dhe daljet e mia, zgjidhjen e vetme për bashkimin e Partisë Demokratike e kam parë dhe kjo është e vërtetuar historikisht në gjitha forcat politike, por edhe në këtë vit të Partia Demokratike që bashkimi bëhet vetëm nëpërmjet votës dhe vetëm nëpërmjet votës. Nuk mund të ketë bashkim të Partisë Demokratike duke bërë biseda individesh. Biseda individesh midis deputetëve kemi bërë gjatë gjithë këtij viti, unë kam bërë shpesh herë me shumë kolegë deputet që kanë menduar ndryshe dhe vazhdojmë të bëjmë. Takohemi, të pimë dhe kafe, të bizedojmë dhe të gjejmë rrugën e duhur. Por rruga e duhur është tek vota, rruga e duhur është tek institucionet. Unë personalisht, dhe ky është mendimi im personal, kur nuk do të besoja se ne mund të arrinim ndonjë zgjidhje të mirë për demokratët dhe për shqiptarët duke bizeduar me përfaqësues të quajmë të mandatuar apo të pamandatuar. E pare punës nuk arrin të kuptoj se nga kush mandatohen, kush i mandaton, kush e mandaton Gazbardhin, çfarë detyre ka Gazbardhi, është sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike siç e quan veten, e mandaton Alibeaj, kush është Alibeaj? Ushtruesi detyrës kryetarit, kryetar grupi, nën kryetar, drejtues disa qarqesh dhe ku diun se çfarë. Zoti Baçi, zyrtarisht ata kanë një grup deputetësh apo jo? Urdhë? Zyrtarisht zoti Bardhi apo zoti Alibeaj janë afërsisht mbi 26 deputet, cilët nuk është se janë bashkuar me grupin tjetër ku ndodheni dhe ju. Ata deputet nuk janë të Bashës, as të Alibeajt, as të Bardhit. Ata janë deputet të Partisë Demokratike, të dalë nga lista e Partisë Demokratike, me mendim ndryshe, me propozime të ndryshme dhe kanë punën e tyre. Së shta spak e vërtet janë 26 deputet që venë pas Bashës, apo Alibeaj dhe Bardhit, mund të jenë 5, 6 apo 10 deputet janë të kaj rreth i ngushtë që vazhdojnë të jenë, por pak rëndësi ka numri deputetëve. Unë nuk po numëroj deputetët, unë po numëroj demokratët dhe shikoj institucionet e Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka kaluar një proces të gjatë zgjedhor tashmë për një viti dhe absolutisht ka strukturat e veta të mirë organizuara. Dhe si, vendimarrjet i takojnë vetëm strukturave të Partisë Demokratike. Si do arrihet një bashkim me... Ju lutem, deputetët e Partisë Demokratike, qoftë edhe Alibeaj, Bardhi, Basha dhe gjithë të tjerët, janë antarë të këshillit kombëtar të Partisë Demokratike. Dhe në qoftë se do të duan bashkimin e demokratëve, bashkimin e Partisë Demokratike, pjesëmarrja e tyre në mbledhjen e këshillit kombëtar dhe aty të shprehin gjithë mendimet, diskutimet, debatet dhe të vendosim me vot për mënyrën se si do procedojmë, vetëm ajo e bashkon Partinë Demokratike. Në këtë drejtim ka qenë analiza ime e sotme apo ai status në rrjetet sociale për të treguar edhe njëherë se lëvizje të tilla, biseda të tilla për mua janë pa buk, janë pa bereqet, janë jo rezultative. Dhe keni për të parë, dhe unë jam më së i sigurt, qofsha unë i gabuar, që asgjë s'kam për dalë nga këto biseda, për të vetmen arsye se vendimet merren kur pyetet masa e madhe e demokratëve. Pra, po thoni me sa duket asnjëra nga palët, po i quajmë palë në thonjza, nuk kërkon bashkim. Pra, po bëhet sikur, po bëhet një lojë. Hajde, jo, takohemi, por bashkim nuk ka. As këtë nuk e thash, po e thoni juve. Tjetër gjë po them unë, dhe mos i nxirni në kontekst fjalët, edhe një herë, dhe analiza që i bëni, mos e bëni sipas asaj që juve ju intereson për ta bërë lajm. Unë po shprehem shumë qartë. Mbase nuk është lojë. Mbase e mendojnë se ashtu është e drejta. Unë e mendoj krejt ndryshe. Nuk mund të bëhet zgjidhje në Partinë Demokratike duke bërë biseda individësh. A keni folur me zotin Berisha, se zoti Berisha vetu shpreh dje që unë kam mandatuar zotin Paloka, thotë.
Zoti Berisha ka thënë që është i mandatuar Zoti Paloka, po Zoti Paloka është kryetari i Këshillit Kombëtar dhe absolutisht e mandaton Këshilli Kombëtar. Po Gazbardhin kush e mandatoi dhe çfarë është? Nuk është deputet vetëm. Po nëse Gazbardhi kush mund të ishte sipas jush, Zoti Baçi? E keni, se thate keni me individët, nuk e keni me strukturën. Po kush mund të ishte nëse Gazbardhi, i cili është mandatuar nga Libeaj për ta bërë këtë negociat? Po Ali Beaj nuk ka tagër për të mandatuar se s'është as vet asgjë, askush i tek Partia Demokratike, është deputeti i Partisë Demokratike. Pra kjo është pyetja ime dhe kjo është analiza që unë bëj. Dhe jo për këtë arsye dhe them që takimi më i mirë do të ishte në Këshillin Kombëtar, aty ku janë të gjithë të barabartë midis barabartëve. Pra po ata se njohin Këshillin Kombëtar, dhe aty mund të merresh vendime, të diskutojë, të debatohej, të analizohej situata e brendshme e Partisë Demokratike dhe të merresh vendime. Se sa do qoftë të bëhen biseda midis deputetësh apo grupe deputetësh, përsëri këto janë të detyruara për të vajtur tek institucionet e Partisë Demokratike. Përsëri janë detyruara për të kaluar tek Këshilli Kombëtar dhe tek kryesia e Partisë Demokratike. E kuptoj, po ka një problem pra që grupimi Ali Beaj, Zoti Baçi, nuk e njeh Këshillin Kombëtar që ka bërë themelimi. Madje ky grupim ju ka përjashtuar edhe juve, mos gaboj, si nga grupi parlamentar Zonjën Vokshi, Zoti Flamur Noka, nëse nuk gaboj tek emrat. Pra, këtu janë, kjo është ndarja e madhe. Pikërisht, kjo është dhe hipokrizia e Ali Beajt, Bashës, Bardhit dhe 3-4 deputetëve të tjerë, që tashmë që e shikojnë se nuk kanë rrugë dalje tjetër, e shikojnë pasi dolën dhe testuan demokratët në bazët, tentuan të bëjnë disa takime me demokratët dhe kanë marrë përgjigjen, u kanë ngel nga 4-5 mbështetës për hir miqësie urin dhe ata se u vjen rënd që t'i braktisin fare, dhe duke parë se janë në këtë situatë, filluan pastaj me njëherë që të ofrohen për bashkëpunim dhe ku diun se çfarë. Dhe në moment kur vetë Zoti Gazbardhi del pa pikën e turpit aty dhe thot deputeti Berisha ka mandatuar Zotin Paloka, që në këtë moment unë personalisht, dhe ky është mendimi im personal, që në këtë moment nuk do të isha as pak dakord që Zoti Gazbardhi të ishte një përfaqësues dhe të vinte të takohej me Zotin Paloka. Se nuk njeh kryetarin e Partisë Demokratike, nuk njeh Këshillin Kombëtar, nuk njeh kryesinë e PDSH-s, nuk njeh strukturat, kryetarët e degëve, sekretarët e degëve, atëherë kush është Gazbardhi? Dhe unë jam i sigurt, përsëri ky është mendimi im personal, thjesht e bëjnë për të fituar kohë, thjesht e bëjnë për të shpërndarë një farë tynaje, faktorizojnë veten me këtë lëvizje për të thënë, për të treguar që ne jemi këtu dhe jemi palë, që në fakt nuk janë palë, dhe absolutisht jam i sigurt që do të jenë diskutime pa bereqet dhe diskutime që nuk do të arrijnë në asnjë rezultat konkret. Për këtë jam mëse i sigurt, duke parë mëse një viti sjelljen e tyre shumë hipokrite dhe sjelljet e tyre vetëm për të faktorizuar veten dhe për të fituar pikë. Pra thjesht duan të bëjnë pazar. Pazar me votën e demokratëve nuk bëhet, për arsye se nuk lejojnë demokratët. Ata duhet të pranojnë vendimet e kuvendit 11-torit. Është shumë e thjeshtë situata, është shumë e thjeshtë. E para e punës, duhet bëjnë, mbajnë peng Partinë Demokratike me një vull dhe me një sigël që e mban vendimi gjykatës. Dhe ankimimi i paligjshëm i tyre me ndërhyrjen e Ramës dhe ndihmesën e të tjerëve ka bërë bllokimin që ne të jemi në këtë situatë. Me bllokimin që i bëjnë vullës dhe siglës, kërkojnë të imponohen. Po ja, dhe në qoftë se do të imponohen, do të ulemi dhe ne jemi të gatshëm dhe unë do të pranoja për një moment që çfarë të kërkojnë ata, jemi plotësisht dakord. Finalja janë përsëri primaret, që t'i harroj kush se mund t'i pengoj. Primaret janë të vendosur në statut dhe absolutisht do të realizohen. Të gjithë këta deputet, të gjithë këta ish drejtues apo drejtues, do jenë të detyruar të kalojnë në primare, të vota e antarësisë, aty do të përfundojnë, përfundimisht. Këta i trëmben primareve, dhe unë jam i sigurt për drejtim, këta nuk i duan primaret, nuk duan votën e antarëve, se e din që nuk fitojnë aty, dhe fillojnë të bëjnë nga këto lëvizje politike të zgjuara, dhe të dalin në media, të lozin me fjalë, kurshme do t'i quaja, kur quajnë që deputeti Berisha, Palë dhe veten e quajnë se janë drejtues të Partisë Demokratike kur janë kërkushin fat. E qartë, mirë, Zoti Baçi, shumë faleminderit për këtë bisedë që zhvilluam bashkë në lidhje me çështjen e bashkimit apo jo të Partisë Demokratike dhe këndvështrimit tuaj. Ne do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me Zotin Lëfter Gështenja, edhe ky deputet i Partisë Demokratike nga qarku i Elbasanit, pjesë e grupimit Ali Beajt, për të marrë edhe mendimin e tij në lidhje me përpjekjet që po bëhen për të shkuar në një bashkim të mundshëm, pajtim, le të quajnë si ta duan,
për sa i takon edhe zgjedhjeve vendore të 2023-shit. Zoti Gështenja, përshëndetje, ne ndoqëm zotin Luan Baçi, i cili duket se ka një tjetër qëndrim, pra është i prerë, ai thot që duhen primaret, por gjithashtu shprehet se duhen gjithashtu pra që të njëjtë këshilli kombëtar nga ana e grupimit deputetëve, ku dhe ju bëni pjesë pritës vërtetës në grupin e deputetëve që drejtohen nga zoti Ali Bea. Mirë, do të them vetëm pas pak me zotin Gështenja, sepse ka një material në fakt. Ka një material sa i takon edhe të qenurit gati të dy rezidencave të reja për studentët e fakultetit të mjekësisë në njësi në numër 8. Ok, ndoqëm kreun e bashkisë Tiranës Veliaj, do të shkojmë tani, kemi gati lidhje në Skype me deputetin e Partisë Demokratike në qarkun e Elbasanit në rrethin e Librazhdit, zotin Lefter Gështenja. Zoti Gështenja, përshëndetje. Përshëndetje, mirëdita. Faleminderit që pranuat ftesën, ndërkohë ka shenja bashkimi mes dy grupimeve në PD, por ne patëm pak më parë zotin Baçi, i cili dukej se nuk ishte fort për bashkimin, kuptimin e takimeve, duke mos njohur as zotin Ali Beaj, as zotin Bardhi, por duhet të hynin primare, tha, e kishe fjalën jo vetëm për ata dy, por për gjithë grupimin ku bëni pjesë dhe ju. Në fakt nuk e kam ndjekur zotin Baçi, por ajo që unë duhet të them është që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ku bëj pjesë, jo dje, po ka gati për më shumë se një muaj që ne diskutojmë, debatojmë mes njëri tjetrit dhe diskutojmë lidhur me hapat që duhet ndërmarrin, sepse siç thash gjithë ditë, gjithë qytetarët dinë që shumë shpejt viti që vjen janë zgjedhjet vendore. Unë besoj që jo vetëm ne, grupi parlamentar, jo vetëm leadership të Partisë Demokratike, jo vetëm andarësia e Partisë Demokratike, por gjithë qytetarët besoj kërkojnë një zgjedhje urgjente në mënyrë që ky regjim të largohet, në mënyrë që kjo formë, kjo model qeverisës, si në pushtet vendore dhe në pushtet qendror të marrë fund. E vetëm rrugë, kam thënë personalisht, për e kemi thënë diskutuar edhe në grup, e vetëm rrugë për dalë nga kjo ngërç, ku është sot. Jo vetëm Partia Demokratike, për e gjithë opozita shqiptare, e zgjidhja e vetëm është dalja me një kandidat të përbashkët në këto zgjidhje vendore. Çdo alternativë tjetër, çdo zgjidhje tjetër, çdo rrugë tjetër duhet lënë jashtë. Çdo faktor apo aktor të rëndësishëm apo të parëndësishëm në këto zgjidhje vendore do të ishte një gabim fatal, i cili do ta përsërisë edhe një herë zgjidhjet vendore të 6 marsit. Duhet kujtoj që shqiptarët, jo vetëm demokratët, por shqiptarët nuk do t'ia falin askujt një lëvizje të tillë, që do të thotë është e parëndësishme nëse kush do të jetë fajtori për humbjen e zgjidhjeve nga ana e opozitës, sesa do ishte shumë domethënëse dalja një kandidati, don opozita unifikuar me një kandidat përballë kësaj mazhorance. Pse them me një kandidat? Sepse është vetëm rrugë për të mundur këtë mazhorancë, për të fituar zgjedhjet vendore, si hap shumë rëndësishëm për të fituar nesër, një datë më shumë të shpejtë, zgjedhjet qendrore. Bashkëpunimin e keni vetëm për vendoret, pra për një kandidat përbashkët për të dalë në këto zgjedhje, do ta tërhiqni padinë në gjykatë që ka bërë Ali Beaj për vulën e PD-s? Atëherë, vendimi i dieshëm i grupit parlamentar i Partisë Demokratike ka qenë një vendim hapi i parë. Thash, ka qenë një diskutim prej më shumë se një muaj që është diskutuar në grup. Në mënyrë që ne duhet bashkëpunojmë. Spari, unë e kam thënë personalisht, po e them edhe për ju, për median tuaj. Spari, Partia Demokratike si një familje e madhe, spari duhet bashkohet vetë. Hapi i parë duhet bashkohen demokratët. Hapi i parë. Hapi i dytë do të ishte bashkimi i çdo faktori të djathtë rreth Partisë Demokratike. Hapi i tretë, bashkimi i çdo faktori të rëndësishëm, çdo zëri kundër kësaj qeverie, në mënyrë që gjithë gjithë faktorët të jenë bashkë për të larguar të paktën nga pushteti vendor këtë keqqeverisje. Hapi i parë. Në vijim, patjetër do të kemi hapa të tjerë, por ky do të jetë hapi i parë për zgjedhjet vendore. Pra, dalja me një kandidat. Po si do të dini? Deklarata e dieshme nga grupi parlamentar ka qenë referuar gjithmonë zgjidhje, bashkëpunim me çdo faktor dhe aktor për zgjidhjet vendore. Edhe me zoti Gështenja, edhe me zotin Berisha do bashkëpunoni, sepse kjo parti u përçka sepse ai u shpall non grata, pra do bashkëpunoni dhe me Berishën. Atëherë nuk është thënë bashkim emrash, nuk flitet për emra të përveçëm,
ne nuk preshtem askënd, pasi në dienin time, Zoti Berisha nuk do të jetë kandidat, nuk gram për asnjë bashki. Zoti Berisha sot, duam apo s'duam, është faktor aty ku është në Partinë e Rithemelimit. Partia Demokratike është fakt për të gjithë ne. Duam apo s'duam ta pranojmë. Partia Demokratike sot është e përçar, ne kemi një krizë legitimiteti me spate, ne kemi një krizë marrëdhënie besimi me spate, duhet që për zgjedhje vendore së paku për hir të demokratëve, ne duhet të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Pastaj të shohim hapa të tjerë, por hapi i parë duhet të bashkëpunojmë me të gjithë faktorët dhe aktorët. Keni lidhur me po. Idenë primareve e kam thënë për përsëri. Absolutisht nuk është askush kundra primareve. Por në situatën, në momentin në cilin ne ndodhemi sot, unë nuk besoj se i shkon për shtat qoftë forcës politike, qoftë PD-s, njërës pjesë, qoftë gjithë PD-s bashkë, apo qoftë dhe gjithë opozitës. Pse them këtë? Sepse me primare, në një farë mënyre, më njanohen, nuk po them përjashtohen, por nuk u jepet mundësia të dalin fitus figurat të denja, intelektual, në bashkitë respektive. Por, primaret janë të destinuara të zgjedhin një figurë politike. Çka do thotë? Një intelektual me vlerë në një bashki, në Librazh, në Prenjas, në Elbasan, Korçë apo diku tjetër, që mund të jetë një qytetar i nderuar, por thjesht nuk ka qenë aktiv në nuk ka qenë pjesë e politikës, automatikisht ky njeri nuk mund të jetë nuk mund të dalë fitues në një garë politike brenda një force politike kushdo qoftë kjo. Kjo është arsyeja që ne këtë radhë nuk kemi luksin largojmë askën. Kjo është arsyeja që ne këtë radhë duhet përfshim të gjithë aleatët tan, faktorët të gjithë djathtë. Okej, mirë zoti Gështenja. Një vendore. E qartë. Jemi në minutat e fundit, na duhet ta mbyllim zoti Gështenja sepse edhe hyrja juaj ishte pak me vonesë, mirë kuptim, ju lutem. Faleminderit shumë që ishit me sot live në Shqipëri. Faleminderit zoti Gështenja. Kemi mbritur edhe në fund shqiptarja.com, raportvistv.al, tundami bashkë, jemi nesër, miru pafshi. Miru takosh.